Patriota, miru më patriotesha, miru më ajliro Pelazë Dardan. Penisëm edhe sonte si zdana tjetër, deri kysmet, deri ka vitiri. Gjitha ne, babi, kë pofojnë që kam e qenë nëntori dhe të vëri iftoft. Kur thomi iftoft, flitet që do tjeti iftoft edhe në politikë. Se për shdo babi, në mërdim jena o babi, në gjithë mërdim. A i fukaroja gjithë nërë dhe buri dhe, se ko nashtë atë ftoftin, i ka i një erë nashtë i ftoftin dhe mos ko binonin si shetë. Ja i ke po, babi, këdo që kam bo pare, prapë se prapë në të qënë si të mërdhin. E, po, jena mësuna, kështu, me të mërdhime, për e kena një problem tjetër, kena problemin në politikës, pak politika, pak në nëzhenë si farë situate. Lajtë shoku, Escobari, po vjenë. Një letër e ka që Makroni me Shulcin. Një letër a i tjetëri. Ramushi sonë të tha që ashtu e një veç alat e leo. A i tjetëri thët ashtu, bisnik bislimin dje, janisim i dhonë disa farë analiza, primet vezës, greva po vazhdonë. E kuvendi vazhdonë me pushime. Ata që i mbrojnë lizin, ata që i bojnë lizit, aty ku njët zoni i të deleguve të qytetarve, heshtje totale, nashkoj këj muj Rahmoni Albini, Rahmoni Albini, Albini Rahmoni, Rahmoni tha Albinit, Albini tha Rahmonit, Ramoni tha pet Albinit, Albini tha prap Ramonit. Edhe një gjo, është e vetë mja gjo, e cëla për funksionën tashë së ko. Sonë të hopet zyrtarisht termini, aplikimi për termin. I shola e avdo në babik, se me metë, me në Andres që jetën dë, knena babik, dë i këna provu, dë pi provojmë. Vala e babik, sële ka të silsh, metë shumë i pritë, sëta këna më mërdhi mazi se babgjusha të babalar tonë. Si kumpirat, patatet, si i thojni. Patriota sonte, ku me ndosë pak me folje dhe me juve. Lërik, që ti numrat e telefonit aty, se mëti s'kum folje me popullin. Se me popullin flitet vetëm kur ka nevoj, edhe me Facebook atje me thonë që pëmqyrin që ka, që ose si politikant me thonë që ha, po folje me juve, me javlip votën. Një pytje është. Vazhdojnë greva. Vazhdojnë zonë që atë më zmeshu në shkollë. Vazhdojmë për plasjet qeveri zbashk. Këta pithojnë që është agentur politike, këj po thot, jo, pashakto, pashato, Ramonis është e vërtit. Hajde 50, jo 50, tam i 100, që 50, 100, 50, 50, 100, 100, 100, 50, 50, 100. A është e drejt protesta e zbashkut, a ka agent politike, a s'ka agent politike. A e përkrani, apo se përkrani. Po para se me folë me juve, lidhna pak me këta e vlati mi, anena në lidhën tonë të drejt për drejt telefonike. E kemi kryeministrin. Mirëmbrëma, kryeminister. Mirëmbrëma, Fidan. Që ndezova që ke vendosë me propozu një kryetar të ri për sindikat, Agim Batirin. A është e vërtet? Po,
të thëmë të drejtën, është më i përshtatshëm, është më produktiv. Por agimi s'ka qenë si dhëndës? Po nuk ka problem, nuk është... Zoti Batirja, ke dhëmë si më ere? Fetat, në nuk kam dhe shka kundër mësime, të në praroj me dhëmë, se kur të qenë dy partia, për mu nuk është në të noshe. Qëfar lëndë i kështë pas qef me Liziru? Kësa da shumë fillu me biologjin, pasi që në di shumë edhe për këpurdat, di do të të përbërthomat e kumbullave, që shumë nuk e këna i të noshe. Qëka është si Liza, Zoti Batiri? Shumë pëtja qëllume, shumë e misheri qëllume, unë jë ndjekë rëgullesht. Qa është si Liza? Belesën e asë një nuk e në asë një natë më mikë e misionit. Bashka. Në kërë shumë respekt për ty dhe për që Lizën. Zoti Batiri, ama kryminizën të ke fundit kryministrin për Zizit për këtë juve se... Po që mërë, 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 mërë. Krejt këta për toke, rrugova i majkë. Edhe juve, babi, kë veshkypi mon, babi, këse pash në familin për do më zvet. Fidani doshër. Qëkar që Lizat? Dë gjë, ndoshta agimi edhe nuk të përqyqë. Po, për përqyqë. Por, unë e një, jo dë gjë, dë gjë. E di, po të spjegoj agimi, tjo mu, qëkar që Lizat? Por, unë e një shpirtin e agimit. Ani, po, lizëreja, qëliza, qëka qëliza? Kalzeja agimit, qëka qëliza? Kryetorin dëruar. Sfigoja. Qëliza është njësia themeriore e qenjeve pritjes në qenjeve dëzhova. Fedan? Po, a e kuptove, Zoti Batiri? Po, Fedan? Hajde, urdhon. Qëliza, që ka një diska shumë rëndësishme? Ama definicionin. Kryministër, kalzeja edhe njere. Po, në veç qaj të regohë. Ja, kalzeja, kalzeja, kalzeja dhe njere. Kryetorin dëruar. Qëliza është njësia themeliore për qenjë të gjalla. Po, fëtan... Po, koncentrim, thuj si to dhe një tytë për kroj, Agim Batiri për kryetorët zbashkut, poshtë Ramon Jashari. Qka për dama shumë? Falem dere shumë dhe në bashkërgjitë më mendimit. Po, li mendimit. Ama, Qeliza? Po, Qeliza është shumë rëndësishme. Jo, jo, definicionin. Qeliza është njësia? Po, njësia. Themelore? Po, themelore. Funksionale? Funksionale. E zdo organizmi të gjallë? Shumë birë, o pajtona me ty. Ti pajtosh, ti ama definicionin, ti s'ki qa pajtosh me mu, po pajtush keca, Zoti Batiri. Kryeministër, një moj pak, tash që s'mujna me bona agimin në zbashk. Po përshë me ndatë që une nuk e di qka që Liza ka bu fëqe shumë, une shumë birë e di qka që Liza, unë kom bashketua me që Liza, une kom përkrat që Liza. Qka që Liza? Qeliza, unë besoj që është... O, Zoti Batiri, kryeministë, një mëj njerit, ta na pëdojna me bo kryetarën e rizë bashkët me shkarku Ramonin, pëthu Agim Batiri, një mëj njerit, babik. Fidan një doshën. Po, kajtë, sfigurë. Këtu janë pyëtje provokative. Duna misil telefonat me folmi njerë, 049-968-1968, 049-976-1600. Shumë mirë, Fedan, shumë folmi njerë, si dy mëj. Shumë mirë, Fedan, vazhdoj për bashkëbisedu me shëtorin. Ja, Leni, ama definicionin, qka është Qeliza? Për këti moment, jopi telefonat. Qka është Qeliza? Qeliza është njësia themeliore e qenjëve gjallë. Fedan? Po. Kryetore? Po. Po thëtë që kryeministri më falë? Po. Po thëtë që Qeliza është njësia themeliore organike e qenjëve gjallë. Edhe njere! Bravo, veç edhe njere! A, jo, përbes nuk unë e njëherë flasë, unë nuk flasë dyarë, a këmë batjire asë një nuk pakon dyarë. Edhe njëherë, të lutë në Zoti Batiri, edhe njëherë edhe u kry. Por shka ke thjona? Qka është Qeliza? Unë e besoj që Qeliza është për krasë e revizës me dëndosje. Zoti Batiri. Në kështë që dërje që këtë qyshme. Ja, okej, në regullë, kryeministër. Kush për folë që atje, kush për të folë? Jo, jo, kryeministër. Po, Duna misil telefonat, po... Shumira, të ha? Ngom. Po, mas provoko. Ngom. Dush me zhjet një kryetar të ri për kryetar të sindikatës. Unë e mendoj që me adekuat ju shtakim bërë. Ja, ja, peshe, ja, në asë. Po, nuk ka të bëj me biologjinër. Ja, ja, u kry. Po, Sudan? O, jam.
A ke diçka kundër meje? Jo, jo, larg asaj, larg asaj, jo, larg asaj, larg asaj. U kry. U kry, u kry, u kry, u kry, u kry natën e mirë. Na ju përshëndesim. Edhe na përshëndesim. Sukses, vetëm suksese. U kry, u kry, u kry, u kry. U kry, se kem zotin. O, zotë Radinaj. Kone ki kandidati për kryetar të sindikatës, se u këty, Ramushi, nëzë, mësë shqetë se aje pjesë është pak rahu. Êshtë studia e me re, mësë dvrejet, pa u kry. Po, zotë Radinaj. A u lodhe. Po, kush kryetari, kone propozën? Përveshën jam lele ma shë Bekën e shë Halilin. Unë e kësha më Bekë Berishë, ma Bikë. Unë e pesej se Bekë është ma, është intelektual, i fëtëshën në kriterë. Po, dhe paramendon takim Bekë me Albinin. Përbesë më të fashë konfrontime. E, po tashë, letë ketë, letë ketë. Unë e pesej se njërë adekuatë të shkyë, konë të vendështë, nuk në të rrashë. U kry, regjia, thyrni me Zotin Mustafa dhe pse i këmë thonë që nuk thrasë mon, vjen kesh, po duna me lidhë, se Lumiri po më shumë pi vjen kesh që mu lidhë vetë. Po, Lumir, Lumir, Finan? Së pëllem rotë, okej. Profesor, ngon. Lumirit pi vjen kesh me tirë vetë, më propozoj me të propozu, na më të LDK-s me të propozu për kryetarë të zbashkut, a pranon? Vetë që ka kërkuajnë nuk prani. A je sigurt? A je sigurt? Pa të një mea? Po dhe, po dojmë dhe shkatru karierën politike. E, para me ndëme të bo kryetarë të zbashkut, po ti akademik, ko profesor? Por, zotën e apat për një mea? Për një mea, morëm shujti, tha, qështu, tha, po folë me isen, tha, po dojna me propozu, qëta është Ramonit i dalin dësani, kështë demeke, gjetë pa kryetarë të zbashkut, të bojmë isen e të rëzojmë. A beshen, e disa që nuk e djali, kështë pa e kanë shti tjetë. A je sigur, pa, i beshe a je sigurt, kryetarë të zbashkut, pi kryetarë të LDK-s, kryeministit kryetarë të zbashkut, a je sigurt? Qa kështë poti me kompenteni? Unë është di, unë e me ditë politike kësi sani, i shakon deputeta, i shakon minister o babik? Për vëllojsh më duke të briti e kje që, a? Në se di une, se di une, se di une. Hajte më rehoj e rjeto? Se di, profesor, duna mu këthy të telefonat, atë s'ku më folë shumë e njerës, dhe mo një, po dojnë me shku. A një kështë, lena një takim, lena një takim. Po, degradim është kjo, profesor, po dojnë nesë. O, lena një takim t'i ledë, jo degradim, takim. Oke. U kry. Mërë vesh, me ta ka zëmë që pëtër. U kry. Lidhme me Bekim Gjoshi në PDK-s, me sekretarin. Zoti Gjoshi. O, me më roma, Zidan. A kina i propozim ti, pju PDK-ja? O, Partia Demokratike nuk kanë dajti indiferente, po, nuk është që kemë i propozim që kanë parashtru të kush të shka. Duma, nuk këndroni, nuk s'ka. Këndroni s'ka nevoj mundru Ramani Ashari. Unë dëshu që nuk hanë e ujë mundru, nasi më jëpë. Okej, falemderit shumë. Falemderit shumë, të përshëndesë dhe dije që progresivitetë e jëmë për një partijë demokratike. Falemderit shumë. Falemderit shumë. Qa ka rizja, zoti Rama? Kalzej, baton azim, smujmë të i batoni, baton e gazetarë, s'ka lidhje. Fakt që ka shimë, profesor. Zoti Rama, natin i mirë, s'ka venë. Për shpar nuk ka venë. Që në kalzun që përpërpëzën me bo kryetarë të bashkët baton azim? Do t'jetë zgjidhja me mirë, no? Nese, nese. Jo, sinqerisht, e kam me gjithë me, no? Jo, okej, okej, okej. Okej, atëherë, gjithë jeni dilera. Okej. Jeni narkoman. Okej, falemderit shumë, zoti Rama, shumë falemderit, shumë falemderit. Ik një ande i plera. Shumë falemderit, shumë falemderit, shumë falemderit. Këthejmë edhe njerë të kërministri, po folim pak me disa telefonata, të nëtojmë i marra dhe pse, si kemi përru ka zamë të telefonat. Tema... Greva po vazhdojnë, a është i drejtë greva zbashkut, apo ka interferime politike? Opozita dhe që është i drejtë, pozita për thëtë që po përdoret politikisht, i keni pasë ndrime dhere me tani, i keni pasë ndrime dhe keni pa opozicionës që është, sot është i gjashtator, është i gjashti dhe vazhdojnë greva. Greva dhe po vazhdojnë, e patë më prame dhe armen mujë në këtu, që Armendi tha një farëforme që është një farë koordinimi politikë, që i bjenë që përshvizohet politikisht, një pjesë përthojnë që sindikatat kanë mirëzu qeverin, kemi gjithë të ndej deklarata, por realja është që është i gjashti, greva vazhdojnë. E kemi telefonatën e parë personte. Alo, Mirama. Shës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 h
Përshëndetje. Përshëndetje, prezantot Luna. Një nëmo. Prezantot Luna. Në lazojnë të... Afrim Goshi Prishtinë. Afrim mirë se erdhe në emision. Afrim, më se një vetën në televizor, e kësë një estra reprize, në lazojnë se nga kryon problem, Afrim. Në lazojnë në televizorit, Afrim. Një investë për mes telefonit. Falënderit shumë. Afrim. Si e komenton, a është greve drejtës bashkut, a kanë drejt mili pritin e rogav të e pasin të trajtu gjitha gjonat, apo e shre që ka prapavi politike? Cële është komenti Afrimit? Unë mendoj se duhet dhe pos një bashkëpunim mes kryeministri dhe Zëfiri Rahman Jashori, i cili po shprejë si Heru, si Luan. Dëmon, është e drejtës bashkut? Është e drejtë e zvoshkut, një shpi budol, që tha Ramush Haradina... Lej, pa kualifikime, Ramush i foli, ngam, të one skak si fjallori, zëtni. Budol të one nuk ka, skak si fjallori. Për zizju, ko adresoj, përsa taj qili telefonat, një kalzu politikanve, e analistat, qështetari Kosovës, është maj kulturum, është maj kulturum se këta. Bashdo, për jo me kësi fjallori, të one skak si fjallori, luna, zëtni. Po thuj si është e drejtë. Falënderit shumë, në atë në mirë. Patriota, Iliro Pelazgo Dardan, ideja, mi hapë telefonat, me folë me se cilin për jush, ka qenë si ide, mi u që mesaj elitës politike, njerit edhe opinionistam në përstudio televizive, ku në këtë kohë ka degradu gjua, gjua komunikimit, përgjësia publike që kanë individ që delin televizion e këshyrin ishin një tjerë, e këshyrin gra e fmi, e plesë që tri, e që mujnë me marë model. Për të keshë, ideja pësi këmësiel telefonat ka qenë pikrisht kjo, mi u kalzu elitës politike, që na nuk jena që shë nga marrin këta, qytetari nuk është që shë marrin këta, si përdorim për votë. Po të njëtë në kohë dhe opinionisë dhe shumë të tjerëve, mi u kalzu qytetari Kosovës ka kulturë, edhe ka vedie, e nuk bjen dikim propagandave e të shumë zonave tjera. Andaj, për dërisa unë ndoj, kapsini me juve, e respektone. Nëse nuk e respektone, atër jam dityru me ndërprej. Une nuk e ndërprej të ratap, ju luti, ju kërkoj dhëm, ju lut na këthenu. Kështu që respektoni këtë apsin që e këmdo për ju me bashkë se du, shfitzoni me shpri menimin e ju, i se menimin e ju nuk e merë kërkush. Edhe të zhjithë e luntur, dhe ju kalzojnë aty në që na jena të kulturum, na nuk jena në këtë nivel, sfarë e flasin politikanë, sëtë me këtë jargon e me këtë fjallor. Njerës që kam përzisi, njerës që lipin besim, edhe ta që kryojnë opinione. Mirë roma. Mirë roma. Allo, mirë roma. Prezantov Luna. Agim jem të lefa. Agim prej kajt për drejt? Fush Kosu. Agim, ashtë të drejt greve as bashkut, apo së është të drejt? Ashtë... Bas të rritë që vim shemacionit të drejta. E drejt? O në menej, e drejt. A ka prapavi politike? Po, këtë gjithë ka me politikë, po menej, une, po e drejt është. A e përkroa greven e zbashkut? Po, po, gjësysh. Qka duhet me bësë qeveria ndaj kërkesav? A duhet me ullë me bisedu, apo me njeru? Me ullë me bisedu në njerëzi, mo me rrësh. Moj, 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 moj. Afrimin, shtek nasi mu i pashë bisedu. Falënderit shumë. Falënderit shumë. E po të afrimin, konkret, korekt, bam, bam, bam. Vazhdojmë me telefonon tjetër. Alo, Miroma. Tunga tjeta. Minu ama, tunga tjeta. Fjalla me e mirë Shqipe. Me kom për flasëm? Në Fatonin. Faton, prej kuaj për në tret? Nga Gjakova. Nga Gjakova. Faton i dashtën. Të lërsh koment ju i. A kanë të drejt, si komentoni mendimin e zbashkut për me shku në grev? Të e ditë që në rritësmimet, kërkesën e ty në për rritjet pagave. Të lërsh koment ju i? Po për babik, për me primikon, po në vajtë dhe si ka përman greva për kushe, s'ka gjithë për kushe. Shumë do pjunit. Tash, a për të gjohë? Po, s'tash pak ma mirë. Flamur, e shini që është e drejtë kërkesa e zbashkut edhe greva? Jo, nuk është e drejtë, që fmi tonë të kafonit për mesin për shkollë. Por me shtrajtimin e zonave dhe fmi të tyne, jesim për shumë zonat tjera elementare. Nëse shkojnë amelizikën e umbjes temit... Oke, kushtë. Kështë ditë që unë i përbabik në Kosovë? Kështë o dekë unë? Hajde, kemi rogë adhëmat vogla 170 euro, 220 euro,
Kështu ka e më një dhoni kërkosht. Dy orë mësim fëmija jam bën, dy orë gjysë faktikisht, po pralë, 500 euro ka mësum si a rogën, e kështë ka më botash? Shtrajtimi, flamur, jo flamur, po faton. Faton. Shtrajtimi, gjithan e i faton. Po. Po thusë që nuk meritojmë me pas një rogë, dini teatrën për deri sa një profesor universitare me rogën, co e merë, një për arsimtar, një shkollës mes me më pagu vismi qasë. Folim për arsimtar, ma bikë se profesorat ka 7 puna jënë të i majtë. E pikrisht e kjo, a kanë drejtë asë që përkërkojnë dëritjet pagave? Unë si përkroj, shkurt, personalisht nuk e përkroj. Edhe ka prapavi politike. Kur thu prapavi politike, në qka pa aludon? Paton. Në pozitë. Se gjysa shkollës jënë të mësu disa klasë se kemi pakte në Gjakob, gjysa jënë të mësu, gjysa si jënë të mësu. Ju ka hi, shmë thonë, mizdhis, që se kuptonë. Pësi e komentoni, ashtë qasja kërnisit, ashtë korekte ndaj zbashkët të Ramon Jasharit? Po mirë të këshyrë, ka spedina sa kemi fondë dhe Kosova, 20 euro që shneva ju këshën dronë, që është më thonë. Qa bënë sot me 50 euro në Kosovë? Qa më nëshme bënë sot me 50 euro në Kosovë? Po kemi rase sociale, bërme ka i qenere, jo ka mënojnë, kemi pokte, kemi 110 euro. Po si kjo është tragedia, bre, fatonë, si kjo është tragedia, se më rënu rënon, s'po vëdhu me krasu njeri unë me diso kafsh. Po rënon, rënesa është tyli fari, që ka dhëmë plesë, tyrli, tyrli është rënesa. Tyrli, tyrli është rënesa. Që bishë dishka, tash po bërë, ma besu, jemi këshyri krejt profesorë, ata është në tonë, sa prej profesorëve e në konë detë si vjetë? 80% në konë pëshime. Po... 80% në detë. Faton, asë një fërtë në kësa jeri s'kina pas të ranë me shku në deti, po ka një njeri për hjatërët mive shkona dhe manina. Faton, kishëm bi bashkë bise du të natëm, por duna me shku me telefonatat i tjera, mund t'i musafin shumë. Ale, respekt. Fanderit shumë, respekt dhe për juve. Vazhdoj me telefonatat i tjera. Si e komentoni vendimin e zbashkut për mi ngrevë, së gjasht ator, vazhdo ngreva, i drejt të edit shtrajtimin e zdo zhoje elementare në Kosovë, i pa drejt, i përkrani, si përkrani, apo prapavi politike, që është pëthët pozita. Komenti dhe me opinioni është juj. E inkuadrojmë telefonat tjetër. Alo, mirë mama. Alo, mirë mama. Prezentov dhuta. Apo, në dhëtëni? Po, shumë mirë, me kohën për flasë. Po, lirini është. Lirim, pre kohajt për në tretë? Unë e po trasë prej në vezis, ko jam për tretës. A rjeton të lirim? Si una? A jeton Kosovë? Jo. Nuk jetë në Kosovë. Po, unë jam Silvan. A, jem Silvan, si në regji. Jam një gjinja, po jam edhe në Silvan. Je edhe në Silvan. Edhe, po ta të dëshirë, edhe vjen mirë që ju të jetë një mutë njëzë dhe një rolë në vetë. Falemderit shumë. Që është shumë delikate. Falemderit shumë. Zotin Lirim, cëllë është opinin juj? Si e komentoni vendimin në zbashkut për greve dhe kërkes të rritjes të pagave? A ka unë që vitë, Ramonin, unë e këmë pasë arsimtarë, kur ka dalë ajtë si student, kur e ka kry ka pasë, ka qenë një person shumë pozitiv. Me tonë drejtë në gëra arsimtarë, në atë kohë ka qenë modern kuptimin në krasim me redim, në që fikin pasë arsimtarë të kërë. Dhe jam shumë i habitu me njërët dhe si povër hetësët. Asë kësha dosh më nalë personal betëm të zoti Jashari se i kemi pa si gjendja shëndetësori në kërë shumë një mire dhe mandej vazhdo të individi. Këtu, zoti Jashari është disë kryetari një organizate. Sindikatat funksionojnë me mekanizmat e vetë që i ka se cëla shkollë. Lirin, për nalëm të sindikata. Cëllë është komentiu? Si e dërsoni vendimin e zbashku për me hi në grev edhe kërkesin për rritit pagave? Të drejt, pa drejt, vendim ekstrem? Në të mjetë vetë pak kohë. Greva për gjithësi është e legjitime. Definitivisht. Por, kërë shjala për asim, është shumë delikate, e para, e dyta, një blokat, që mësë me mbajtë mësim fare, kja është e pare. Nuk banë. Dëmonë, një nuk pajtoni me metodën? Jo, me metodën kusë të të. Por, me kërkesin për rritjet pagave? Naturisht, se cili ka nevoj për rritje pakare, po edhe paka dhe sindikata kërkon maksimalisht.
nëse qeveria je 50 me 100 veta du të bëhon knatë. Kur kam mendu që nëse qeveria du të jetë 20-30 euro, 50 në të që është pitore e mare. Po, lirim, për fund krejt, koment juj, a duhet, a besoni që ka prapavi politike, po zita po të që ka prapavi politike, mendimi së bashkët për grevë? Nuk e di, është pak problem me tonë këtë punë, ndoshta, pas kjo opozitët i konvenon këto loj probleme. Po Kosovës nuk i konvenon, njive nuk i konvenon, po. As kujtë tjetë nuk i konvenon, përveç atyre që dojnë me marë pushtetë. Po. Falënderit shumë, Lirim, vikend mirë, pushim mirë në Kosovë. Falënderit, Lirim, që nga datë mundë. Falënderit shumë. Vazhdojmë, inkuadrojmë edhe dy telefonat ta, mandej, do të më shumë arritim, më pjumë sa finë së dhjo. Inkuadrojmë telefonat tjetër. Alo, Mirama. Alo, Mirama. Mirama. A, prezent të vduda. Arxham Kastropi. A, gronë prej kajtë për në tretë. Arxham Kastropi, vëgënë. Po, prej kajtë për në tretë, zotin Kastroti. Prej në kusit. A, si e vlerësoni vendimin e zbashku për mihin grevë? A është vendimi drejt, edhe kërkesën për rritje të pagav, a është vendimi drejt? Po, vendimi drejt për rritjen e pagav, se keqeveria shumë pështume është, këtë në rrasa ma parë ku është. Po, nësë po flasë, ma du të me rrasë qeveria, bre zotni, pse pi politizoni sanat, ata e ndalë me ly paga. Po, e paga së që rritë. Nësë po flasë, kur du të me qeverisë, nësë po flasë për një problem. Së po thomë, ta shpi konceptit tem politik, a përdzon kjo, na po flasëm për një problem me cëllin unë e ti i shkollojnë a fmit. Po flasëm për sindikatat. Falënderit shumë, për i Likovcit. Falënderit shumë. Patriota, tema është sindikata. Së përthojmë cëla qeveri dhëtë me ra, cëla dhëtë me ardhë. Këna mi bodhe kësi, kësmet, si të nëzhejt puna, unë i sjeli sëndajët. Edhe këna mi bodhe, kur djenë tash fundi vitit, këna mi notu dhe ministrat, edhe qeverin, këna mi sjeli telefonat, këna mi adhonë edhe kërkun ministri, cëli ministri, kema i koti, por tema është kjo, sindikata, vendimi zbashkut, përmijin grevë, kërkesat për rritjet pagave, edhe ka propavi politike. E inkuadrojmë telefonatër në fundit për sante. Alo, Mirama. Mirama. Prezent të vduda. Bajrami nga Ferizaj. Zëndi Bajram, mirë se erdhe në emision. Mirësir Gjej. Zëndi Bajram, a si është si vërsoni vendimin e zbashkut për rritjet pagave dhe vendimin përmijin grevë për zëshme? Nuk për në gjaj. Urdo? Nuk për në gjaj. Këllë njerë për tjenë. Si, alo. Okej, inkuadrojmë telefonat të të. Alo, Mirama. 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 Prezentov të utna. Bekimi. Bekim. Prej Gjeneves. Bekim prej Gjeneves. Bekimi doshtun. Si e komentoni, të e ditë që ju nuk i keni fëmijë në shkollë dhe nuk i tëni këtu, por unë e s'kom që me doshën diasporin për këtë një qështjeve, po cëllë është komenti juj? E kështu, kjo vendimi, do ma unë i zboshku të është vendim dështëa për rritin e pogave, është i mirë që i kërkojnë, por nuk është rësyshme me i blokuet të fëmijë të Kosovës, me blokodën e tyne. Edhe këtu zvitë për lejohen greva, ka zhjetë ka janë lejushme, por ato nuk dhëtë me marrën me kinda fukje persona. Po, i drejt vendimi për me kërku rritjet pagave, po i par drejt me blokuar simin. A beson që ka prapavi politike? Po, a beson që ka prapavi politike? Ka pak prapavi politike, do më kjo ju përvejnë në opozites, gjithësysh, edhe pak a shumë janë të frizim për partive politike, do më në opozitare. Ishte e nasimi për që si du, përshëndetje për juve dhe kajtë shqiptarët Gjenevë. E dhe zhjetë andinë e përbotë, fanë delë shumë. Oshtë kuam e shku ka pare, shkuam marketing e dhe këthejmë më safinë në studium, se ndroni kanalin.